Vendet e Bashkimit Evropian kanë ngrirë deri më tani 13.8 miliard dollar pasuri, të cilat i përkasin oligarkëve rusë, si hakmarrje ndaj pushtimit të Ukrainës. Komisioneri i Bashkimit Evropian për Drejtësinë Didier Reynders thas Unioni ka ngrirë mirë asetet të oligarkëve rusë. Pashtu ju bëri thirrje anëtarëve të Bashkimit Evropian që të rrisin përpjekjet për të identifikuar dhe ngrirë asetet të cilat bien mbi jurisdiksionin e tyre. Nga ana tjetër, ministri gjerman i financave Christian Lindner tha se vlera aseteve ruse të ngrira në vendin e tij deri në mesin e qershorit e ka për vlerën e 4.48 miliard eurove. Ndërkohë, ministri i Ukrainës i Drejtësisë Denis Maliuska përsëriti thirrjet e Kievit se asetet duhet të përdoren për të ofruar kompensime për dëmet e luftës, të cilat janë kryer nga forcat ruse. Ne po vuajmë nga humbjet ekonomike dhe nuk ka kuptim që këto humbje të mbulohen nga taksa paguasit Ukrainas apo ata evropian, shtoi Maliuska duke folur në një videokonferencë me ministrat e Bashkimit Evropian.